transformimi personal, negoso të drejt versionit më të mirë të vetes. Një nga sfidat më të mëdha të jetës është përballja me vetveten dhe përpjekja për të ndryshuar dhe për të bërë ndryshime pozitive në jetën tonë. Nga vetvlerësimi në ndryshimin e sjelljes, rrugëtimi i transformimit personal kërkon përkushtim, vetëdijsi dhe një dorë miqësore për të na ndihmuar në këtë udhëtim të rënjësuar në psikologji dhe zgjidhje të vërteta. Një vetvlerësimi dhe vetëdijësia, që të ndryshoni dhe të rriteni si individ, filloni me një vlerësim të ndërgjegjshëm të vetvetes. Identifikoni pikët tuaja të forta dhe të dobta. Përqendrohuni në cilësitë që dëshironi të përmirësoni dhe vlerësojeni si ato ndikojnë në mënyrën si ndiheni dhe veproni. 2. Smart, për të arritur sukses në transformimin personal, cilësoni cilët janë objektivat tuaja duke përdorur metodën smart, specifike, matëse, të arrishme, të rëndësishme dhe kozë gjatëse. Kjo do t'ju ndihmojë të keni një udhërrëfyes të qartë dhe të përqendroheni në përfitimet e gjata dhe të shkurtra. 3. Përqendrimi në progresin, jo perfeksionin. Ndërsa synoni për përmirësim, është e rëndësishme të mos bini prej kërkimit të perfeksionit. Përqendrohuni në hapat e vogla drejt ndryshimeve dhe të mësuarit nga pengesat në rrugë. Progresi gradual do të sjellë rezultate të qëndrueshme dhe do t'ju ndihmojë të keni një qasje pozitive ndaj vetes. 4. Menaxhimi i stresit dhe kujdesi për vetveten. Transformimi personal kërkon energji dhe përkushtim. Për të qëndruar të përqendruar, mësoni teknika të menaxhimit të stresit si meditimi, yoga, ose mësimet e ndryshme të relaksimit. Kujdesuni për trupin tuaj me ushtrimet dhe ushqimet e duhura për të ruajtur energjinë dhe qëndrueshmërinë. 5. Ndihma profesionale dhe përkrahja shoqërore. Në raste kur ndihma e jon nuk mjafton, nuk duhet të kemi frikë të kërkojmë ndihmë nga profesionistë të shëndetit mendor. Psikologët dhe terapistët janë burime të mëdha të ndihmës dhe mund të na ndihmojnë të zgjidhim sfidat dhe të identifikojmë strategjitë e duhura për të përmirësuar veten tonë. Në përfundim, procesi i transformimit personal është një udhëtim emocionues dhe ndikues. Duke e ndjekur me përkushtim dhe të ndërgjegjshëm për përmirësime, ju mund të arrini një version më të mirë të vetes. Mos harroni që ky është një proces që zgjat kohë, por çdo hap i marr do t'ju afrojë gjithnjë më shumë drejt vizionit tuaj të ri të jetës dhe vetvetes.